Komisioni Evropian ka reaguar ndaj fjalimit të presidentit Gjorgji Ivanov në Meçkin Kamen, gjatë të cilit kreu i shtetit deklaroi se nuk e mbështet marrëveshjen me Greqinë për emrin. Brukseli pret që të gjitha palët të jenë konstruktive, lajmëron korrespondentja e Mias në Bruksel. Presim nga të gjitha forcat politike të luajnë rol konstruktiv në përkrahjen e qëllimit të përbashkët strategjik të integrimit evropian dhe të sigurojnë implementimin e marrëveshjes. Ka më shumë hapa që duhet të ndërmerren në të dyja vendet, që marrëveshja të bëhet përfundimtare. Siç tham, do t'i mbështesim këto hapa sa mirë që mundemi, thuhet në përgjigjen e Komisionit Evropian. Brukseli kërkon që qytetarët të marrin pjesë në referendum dhe të shfrytëzojnë të drejtat e tyre qytetare, pasi ky është momenti i rëndësishëm për të ardhmen e vendit, thon nga Komisioni Evropian për Mien. Lidhur me incidentet në Krushev, Komisioni Evropian i fton qytetarët qetësisht të shprehin pikpamjet e tyre.